Mirë se erdhe në guida financiare e biznesit. Qa është kjo guida financiare e biznesit? Duket të qikë fjallë e madhe, duket të qikë fjallë e vështirë. Jo. Kam kryuar një guidë, ose një hartë, një gjë shumë të thjeshtë, që ti si pronar biznesi që je, dëshiron që të kesh kontrolin e biznesit të ndë dhe dëshiron të kuptosh me sekonda se si po ecën biznesi jytë. Si po ecën biznesi jytë i madhë, apo si po ecën biznesi jytë i vogël. Përgjithsisht kam dëgjuar shumë për pronarët biznesesh që janë pak kënaqur nga financa, janë pak kënaqur nga departamenti i financës, apo shumica e bën financën vetë, ato faturat e shitjes, klientët, mbyllin ditore e tjerë, dhe ose kanë edhe financierë shumë të mirë, edhe kanë financierë shumë të mirë, por nuk arrin do të kuptojnë biznesin, apo ecën mirë, apo ecën keqë. Unë kam krijuar një që e quaj guida financiare e biznesit, e cila do të ndihmoj ty si pronar biznesi që ti ke gjërat fare në kontroll dhe fare me një klik ti kesh të thjeshta. Pikë së pari, çfarë është guida financiare e biznesit? Guida financiare e biznesit është një raport, është një dokument, një raport ku ti e shikon biznesin tënd sa afër apo sa larg je nga fitimi i dëshiruar. Kuptohet, qëllimi i biznesit është fitimi. Atëherë, nëpërmjet këtij raporti ti shikon se sa larg dhe sa afër je kundrejt këtij fitimi që ti dëshiron. Shembulli është shumë i thjeshtë me navigatorin e makinës. Çfarë ka një navigator makine? Pikë së pari ku je? Pikë së dyti ku do të shkosh? Pikë së treti çfarë rruge do të biesh? Çfarë autostrade, a një, a dy, a pesë? Dhe katërta, ora mbritjes. Dhe kur ti ke të qarta këto gjëra, ti i fut në navigator dhe navigatori të qartëson orën e mbritjes, rruga që ti do arrish në bazë të pikës ku ti dëshiron. E njëjta gjë është edhe në biznes. Ti dëshiron që të fusësh fitimin, dëshiron të kesh një fitim të pritshëm, dëshiron të fitosh një shumë parash. Atëherë, mjafton e fut në navigatorin tim, pra në guidën financiare. Fut ku je tani, sa po fiton tani, sa do të fitosh më vonë, cili është fitimi i pritshëm, cilën strategji biznesi do të ndjekësh, cilën strategji biznesi, dhe do të të më vonë se çfarë është, në fund fare, për sa kohë do të arrish këtë gjë, për sa kohë do të arrish fitimin. Gjithë loja e biznesit nuk është që të fitosh, është teori e gabuar ajo. Pse është teori e gabuar? Sepse qëllimi i biznesit është që ja shikoj marrim një shembull. Kemi dy biznese. Biznesi 1 fiton 1 milion euro. Biznesi 2 fiton 1 milion euro. Kush biznes është më i mirë? Nishi apo dyshi? Na mendo pak. Të dy njësoj? Jo. Atëherë, po të jap diçka, po të jap një informacion. Biznesi 1 fiton 1 milion euro për 40 vjet. Për 40 vjet biznesi i një realizon 1 milion euro fitim neto. Përkthyer në shpejtësi, i thonë që ky biznesi i një fiton rreth 2000 euro në muaj. Me këtë shpejtësi po ecën ky. 2000 euro në muaj për 40 vjet, ky fiton 1 milion euro. Po biznesi 2? Biznesi 2 e fiton 1 milion euro për 4 vjetë. Atëherë, me qëfar shpejtësie po ecën këj biznesi 2? Bëjmë një logaritje të thjeshtë dhe del që biznesi 2 fiton 20.000 euro në muaj. Atëherë, ku jeti, cilin biznes do doje ti, biznesin 1 apo biznesin 2? Apo një të ndërmjetëm? Atëherë, në këtë lloj forme, neve themi që për të përcaktuar se cilin model, me sa shpejtësie do ecësh ti, me sa kilometra në orë, apo me sa fitim në muaj do ecësh ti, të ndihmon kjo guidë financiare, të ndihmon kjo tabelë e cila revolucionarizon në klientët e mi mendimin kritik. E thonë, wow, në 20 vjet biznes nuk e kisha bërë një herë këtë llogari, ose në 15 vjet biznes nuk e kisha bërë një herë këtë llogari. Flasim për biznese të mëdha, flasim për biznese me 1 milion euro, 2 milion euro, qarkullim xhiro, 5 milion euro qarkullim vjetor. Okay? Por edhe ti që ke 100.000 euro qarkullim vjetor, është e njëjta gjë edhe për ty. Është e njëjta gjë edhe për ty. Nëse ti do të bësh
i madh, atëherë duhet cilësi si i madh, edhe duhet të krijosh dokumentat, raportet, vizionin si një i madh mendon. Atëherë, si të pëlqen ty? Biznesi 1 me rreth 2000 euro në muaj apo biznesi 2 me 20000 euro në muaj? Këtë gjë neve ti do ta zbulosh për biznesin tënd. Prandaj unë të them që duhet të përdorësh patjetër guidën financiare që unë kam për ty. Okej? Mirë, vazhdojmë. Qëllimi i biznesit, pra, nisur nga ky shembull, pse them këtë shembull është sepse qëllimi i biznesit nuk është fitoj. Qëllimi i biznesit është fitoj shpejt. Edhe të fitosh shpejt, do të thotë që të fitosh atë lloj fitimi që ti dëshiron të kesh për pak kohë. Për shembull, e dini diçka? Rreth 65%. Kujdes se kjo është e dhimbshme. Nuk e kam burimin e sigurt e të të dhënave, por mund të kërkoni, mund të pyesni ChatGPT, mund të bëni kërkimin tuaj. Por unë e kam nga Grant Cardone, është një trajner biznesi i jashtëzakonshëm në Amerikë, dhe thotë që 65% e bizneseve në Amerikë, 65% e bizneseve, kujdes, 65% e bizneseve në Amerikë fitojnë zero ose janë në humbje. What? Është e vërtetë, është totalisht e vërtetë. Kështu që kujdes në biznesin që ti po bën. Në qoftë se është një biznes që fiton mirë, jeni një përqindje shumë vogël. Dhe ajo çfarë unë të nxis edhe të motivoj është që kujdes, qëllimi i biznesit është jo të fitosh, por të fitosh shpejt. Edhe një ndër programet e mia është se si të fitosh shpejt, si të punosh zgjuar, punosh pak edhe të fitosh shumë. Për kë është ky raport? Ky raport është vetëm për pronar biznesi që duan të fitojnë shpejt. Nuk është për çdo lloj pronar biznesi. Se ka pronar biznesi që janë rahat me fitimin e tyre, janë rregull, apo që besojnë që shiko se ky biznesi im kaq ka, nuk nxjerr dot më tepër. Ky biznesi im është lloj vendit që punon që secën shumë. Okej. Okay. Nëse ti je te ky lloj grup personash, ndaloje këtë video dhe mos e vazhdo më sepse nuk është për ty. Nëse ti je te ky grup personash, je një pronar biznesi që dëshiron që të rrisësh fitimin shpejt, atëherë është fikst për ty. Pse e them këtë? Sepse nuk është për ekonomist, nuk është për kontabilist, mund ta shohin ata. Ata e din, sepse është qendrat e Kosovës, por mundet mos ta din. Nuk është për IT, nuk është për shitsa, nuk është për... është për pronar biznesesh, për ata që drejtojnë ekipe dhe ata që duajnë që të realizojnë një fitim domethënës në biznes, në mënyrë që qëllimi pse po e bëjnë këtë biznes është që t'ia vlejë, jo kot në kot. Okej? Okay? Atëherë, si është formula? Formula është kështu. Në qoftë se nuk ke një blog ose një gjë të mbashënim, ndaloj këtë video, merri një blog dhe një CEOlaps dhe të lutem mba shënim. Do ta mbash shënim formulën se ndryshe nuk funksionon. Kjo gjëja që un po them tani është diçka teknike dhe nuk është diçka mindset, nuk është diçka sentimentale, nuk është diçka që të motivojë ty, nuk është diçka që e shikon se, no, kjo është diçka teknike dhe duhet të mbash shënim. Okej? Okay? Atëherë, cilat janë elementët e formulës? Formula ime është e thjeshtë. E para, koncepti bazë i këtij raporti është shitje. Shitje. Çfarë kuptoj me shitje? Për disa kompani është kontrata. Pra unë bëj kontrata, po ta bëj unë kontratën, 99.9% realizimit është e bëshme, është në rregull, edhe unë këtë quaj shitje. Për disa biznese tjera është fatura, kur presin faturën, për disa të tjera është kur arktojnë lekët. Varet se këtë quan ti shitje. Me marrveshje mund të vendosësh se këtë do quash ti shitje dhe atë lloj tregusi që ti do quash shitje, atë mbaj gjithë vitin në mënyrë që ta mbash në të njëjtën mënyrë, jo të ndryshosh disa herë konceptet. Okej? Okay? Pra, cili është elementi numër 1? Shitjet. Sa janë shitjet e tua mujore apo javore apo vjetore? E dyta, kujdes. E dyta është kosto e shitjes. Ç'është kjo? Shiko, për ty që ke një biznes për shembull supermarketi, okej? Okay? Ti e blen produktin me 1000 lek dhe e shet me 1100, me 1150 lek. Apo e blen me 10 euro edhe e shet 1000 euro apo 2000 euro.
kjo kosto që ti blen produktin, quhet kosto e shitjes. Që unë e kam quajtur, për disa është kosto e mallrave të shitura, për disa është kosto e prodhimit. Ka lloj-lloje, po unë kam gjetur terma të thjesht në mënyrë që ti që je pronar biznesi, ti kesh gjëra të thjeshta. Dhe nuk ka rëndësi se si quhet në kontabilitetin e miratuar në standardet, nuk ka rëndësi, neve na duhet për neve, është diçka që është për neve, është diçka që është për ty dhe personalizuar vetëm për ty, për biznesin tënd. Nuk na duhet se si ka thënë shteti apo si funksionojnë shtetet. Pra, e dyta është kosto e shitjes. Pra unë e blej produktin, unë qoftë e shes produktin 12 euro, atëherë unë e blej me 10 euro. Dhe kosto e shitjes për këtë rast është, thash, 10 euro. Po opcion tjetër ka? Po, ka pa tjetër. Për shembull, unë kam një fabrikë, kam një pallat, okay? Ndërtoj një pallat. Atëherë them, me ky pallati që unë kam ndërtuar, kjo ka kushtuar, le të themi, marrim një rast kështu absurd për të kuptuar formulën, ka 10 palla, 10 kate. Total pallati ka kushtuar, për të themi, 6 milion euro, prodhimi. Atëherë për secilin kat them që e kam 600 mijë euro. Koston e shitjes. E di që do më thush, po jo se kati parësh, kosto tjetër, kati pesësh, si kosto tjetër. Dakord, po e marrim si shembull. Ose ti mund të kesh një shërbim. Për shembull, mund të shesësh jeni në një restorant. Edhe ti ke një pjatë me peshk. Okay? Atëherë në këtë restorantin me peshk, në këtë restorantin me peshk ti ke një pjatë që ka një menu që ka peshkun, ka kalamarin, ka thepin, ka ato, ka dhe perimet. Atëherë, kostoja e blerjes së këtyre perimeve quhet kosto e shitjes. Do thosh ti po ka dhe kosto tjera që është kjo. Po flas vetëm për koston e materialit, ë, jo për ekstra. Koston e materialit. Kemi rastin e një pra, në qoftë se unë kam një hamburger, okay, do shes hamburger, e shes me 12 euro hamburgerin, atëherë, kosto e materialeve të këti hamburgeri është, le temi, 10 euro. Buka, qoftja, patatet, etj. Pra, këtë do qujmë kosto të shitjes. Për disa shumë vështirë të matet. Neve këtë e masim edhe me një marzh. Për shumë, që se ti e një depo farmaceutike, ke 800 artikuj aty, dhe i ke shumë deri diku të pa mundur. Pavarësisht se ti e di shumë mirë, sepse ti që ke 800 produkte, e di shumë mirë se sa ke blerë se cilin, edhe sa do shese se cilin. Por, le temi që pak a shumë ke një marzh, për shumëll e ke marzhin 15% apo 30% apo 20%. Pra, koston e shitjes ti e ke 20%. Në qoftë se unë e shes 10 euro, i bje që e kam blerë 4 euro. Kjo është kosto e shitjes. Cila është kosto e shitjes për biznesin tënë? Mbajnë shënim edhe shkruaj. Okej? Okay? Tregusi i tretë është kosto fikse. Çfarë është kosto fikse? Kosto fikse përfshin ato që quhet kosto punëtore, qira, drita, ujë, telefon, që janë kosto të cilat edhe nëse ti shet 0 njësi, ato kosto do t'i paguash. Në jargon thuhet kështu, sa i fut çelësi në dyqane, që e hap, op, do paguash lekët. Kjo është kosto fikse. Kosto fikse mujore në biznesin tënd përbëhet nga pagat fikse, qerat, dritat, uj, tjere, telefoni, parkingu, këtë, makinat, tjere. Pra të gjitha ato kosto të cilat ti edhe në qofë se shet, edhe në qofë se nuk shet, ti i ke njësoj, i ke standard. Për shumë marim rastin një dyqani që ka 4 punëtor. Atëherë, këtë dyqani që ka 4 punëtor, edhe si kur të shesi 0 njësi, këtë po prapë do t'i paguaj këto punëtor. Këtë që e të kosto fikse. Apo marketing, unë dua që të shpenzoj 100.000 euro, 50.000 euro marketing për vitin 2024. Tuk i dia do shes apo jo, mund shes shumë, mund shes pak. Por, unë marketingun në konceptin tim, e vinje për të them, duhet që jemi qartë edhe me ty. To nuk janë koncepte kontabiliteti, janë të bazuar në bëjë kontabilitet, pa tjetër, unë kam bërë për financë, por është qështë e që është rënje dakord. Nuk duam që të marim standartet e kontabilitetit. A i financieri jotë mund të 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 shiko se ja fut kote eri. Nuk është se afuskot, por është një marrëveshje që unë kështu e quaj guidin tim të biznesit financiar. Guidin financiar të biznesit. Dhe në këtë lloj forme unë dua që ti të kuptosh gjuhën e thjeshtë. Qoftë për ti për marketingun ti e ke 50.000 euro, atëherë unë them kosto fikse është 50.000 euro, pse se ti do i paguash atë lek, ke apo s'ke shitje. Dhe unë e fus te kostot fikse. Okej? Okay? Ecim? Po ecim mirë tani.
Po të pëlqen, u lodhe. Shikon, gjithëse u lodhe, ndaloje, janë qik terma specifik to, janë qik vështirë, ndaloje edhe ose ktheu prap, ose vazhdoj më vonë, por edhe pak dhe mbaruam dhe gjithë çështja është që mbashënim edhe neve mund të lëmë një takim bashk, edhe mund të t'i sjaroj edhe live këto gjëra. Qëllimi i videos është që ti ta marrësh një përgjithshme aty në fillim edhe pastaj neve takohemi dhe t'i sjaroj edhe një herë për biznesin tënd. Pra, për biznesin tënd të adaptuar për biznesin tënd. Okej? Dhe costo variable, çfarë është costo variable? Costo variable unë kam bërë shumë thjesht. Nëse se për shembull themi që unë do shes 1 milion euro target shitje, edhe do t'jap punonjësve 10.000 euro bonus, kujdes, bonus, jo rrog fikse, bonus, jo rrog fikse, bonus, pra e kape targetin, do t'jap 10.000 euro plus. Okay? Atëherë, unë këtë i quaj costo variable. Pse i quaj costo variable? Sepse varet nga shitjet. Në qoftë se unë kam shitjet 0, unë costo variable sa kam? 0. 0. Okay? Po koston e shitjes sa kam? 0. Në qoftë se unë kam shitjet 0, kam costo variable 0. Okay? Un kam futur te costo variable vetëm pagat e punojësve, pra bonuset. Por ka dhe shumë gjëra të tjera, të cilat, yes, patjetër që janë të rëndësishme, por siç është për shembull nafta makinës, që mund të harxhosh më shumë etj., por nuk dua ta bëj shumë të ndërlikuar. Dua ta bëj simple, dua ta mbaj simple. Okay? Pastaj në analizën tonë kur të flasim në Zoom bashkë dhe të lëmë një takim, patjetër që mund ta detajojmë këtë gjë. Okej? Dhe pesta është, kush është? Detimi. Shitje, minus kosto shitje, minus kosto fikse, minus kosto variabel, del fitimi. Dhe aty të fitimi, pjestim për shitje, del marzhi i fitimit. E themi me qa marzhi për punaj. Okej? Atëherë, urime, ja dole që të më digjoj dheri në fund edhe të sugjeroj fortune. Që se ke arritur dhe në këtë pik, daloj këtë video, shife prapë dhe një nga fillimi, sepse do ta kuptosh. Nuk do ta kuptosh me të parën, me dytën, me tretën ke për ta kuptu. Janë terma teknik, janë të thjesht, por janë terma teknik të cilët duan pak kohë që të asimilohen. Unë për vete, kur mësoj diçka, ose kur kam një gjë për të asimiluar, e shof një video 3-4 herë, se nuk e kuptoj e zjerë të trajnerin tim. Kur të tretën, e kuptoj. Pse, sepse janë gjëra teknike, është gjuhë teknike, sa t'ja marim dorën. Oke? Okay? Atëherë, plotësoj linkun më poshtë unë kam vënë një link i cili është një formular që ti do ta plotësosh të personalizuar vetëm për biznesin tënd. Dhe kur plotëson atë linkun, më shkruan dhe ti lë një takim me mua, edhe neve diskutojmë më konkretisht për biznesin tënd. Por duhet plotësosh një linkun dhe pastaj të lëmë bashkë takimin. Kujdes. Ka shumë kompranar biznesi i cili thonë ai sikur se unë eri nuk e njoh shumë, nuk kam shumë besim tek eri, edhe kam çik kështu. Një jetë ashtë se vjezor, ose është parimi konfidencialitetit. Unë nuk duhet të tregoj fitimin tjerve, unë nuk duhet të tregoj shqitje tjerve, unë nuk duhet të tregoj... It's okay, jemi shumë okay, të kuptoj shumë mirë, edhe unë ashtu do vendosja, do bëja nëse do isha në vendin tënë. Metoda që unë kam vendosur është një metodë me kode. Si është kjo metoda me kode? Është që ti mund të përdorësh shifra të koduara, për shembull, ajo që në në intereson është formula dhe aplikimi i formulës në biznesin tënd. Por shifrat mund të jenë ndryshe. Për shembull, si mund ta përdor këtë? E zëm se ti ke 1 milion euro xhiro. Okej? Okay? Atëherë ti thua ose 500.000 euro xhiro, pra e pjeston me 2, ose 2 milion euro, e shumëzon me 2. Për mua i soi është. Ose me 3, 3 milion euro, ose me 4, e pjeston me 4, thua 250.000 euro. E rëndësishme është që këtë që ti po bën, këtë pjestimin që ti po bën, mos ma thuaj mua, se kam problem fare, do të thotë nuk është e rëndësishme fare për mua. Është që ti ta bësh tek çdo tregues. Pra, nëse ti po përdor kodin shumëzim 2, atëherë secilin tregues do ta shumëzosh me 2. Në mënyrë që mos më prishet ai raporti, balanca, kosto fikse, kosto variabël në përqindje. Nëse ti për shembull do ta pjestosh me 4, atëherë pjestim për 4 çdo tregues. Marrim një shembull që të jemi më të qartë. Për shembull, shitje. Unë kam 1 milion euro shitje. Okej, okay? Por nuk dua t'ja të rëgoj. Ate e pjestoj me 4, ta pjestoj me 5 në mirë, pa. E pjestoj me 5, edhe them është 200.000 euro. Edhe aty të kë linku, plëcoj aty, sa shitje ke? 200.000 euro në vit. Kujdes, shifrat janë në vit. 200.000 euro në vit. Bo, po s'ka marru 2024, 2023, s'është problem. O, po shiko se aty të linku thuhet nga janari dhe i tani, okej, okay, bëj një totali dhe tani.
rëndësishme është që unë kam vendosur pjesëtim për 5, edhe ky është kodi im, pjesëtim për 5. Kosto e shitjes. Së pasoj nga 1 milion euro shitje, unë realisht e kam 800.000 euro. Më falj, ta bëjmë 750.000 euro. Koston, pra, është margjin e koston e blerjes, unë e kam 75%. Atëherë them 750.000 euro. E pjestoj me 5, edhe sa del? Del diku te 25.000 euro, mos ka bërë, 50.000, ja, ta bëjmë çik. 750, pjestim për 5, edhe unë them 150.000 euro. Pra, shitje 250.000 euro, kosto e shitjes 150.000 euro. Këtu, pavar, unë i kam pjestuar të dyja me 5, okay? Mirë po, mua nuk më shprish balanca, për shumë 150 pjestim për 250, është po e një taj gjë, sikur është 75 të ka jo. Base. Pra, e nëcishme e që unë i pjestoj gjitha dhe i shofa ty. Mund mos të dali njësoj raporti, por janë gjëra teknike që i zgjidhim bashkë. Kostot fikse prapë pjestoj me 5, kosto variabël pjestoj me 5. Edhe unë këtu përdor atë raportin e kodifikuar. Okej? Okay? Në këtë lloj forme, neve mund të lëmë një me takim bashkë edhe mund të diskutojmë konkretisht për biznesin tënë se si ta përdorësh ti këtë teknikë. Si teknikë guida financiare e biznesit. Kjo është një teknik me 5 numra që ti e lexon për një herë financën, atë biznesin tënd si po performon, si po ecën dhe çfarë bëj. Folëm bashkë për navigatorin, folëm për ato rrugët nga Tibia, Tibia këtej apo Tibia ne, e njëjta gjë. Tri kostot fikse, tri kostot variabël, apo tri kostot e shitjeve, të ulmarshin e fitimit, të rris marshin e fitimit dhe këto janë strategjitë që neve mund të caktojmë bashkë në momentin që lëm një takim në Zoom. Edhe flasim për këto. Okej? Okay? Uroj që të kemi pëlqyer, nëse jo, të lutem më ndihmoj që të përmirësoj, më shkruaj komentin më poshtë ose më telefono, edhe unë do ta përmirësoj këtë video dhe do ta bëj sërish vetëm për ty. Deri atëherë, të përshëndes. Mirupafshim.